prej pothuaj një viti dhe shtyhet, sepse ju ose kreu juaj Ramaduro, siç po e quajnë tanimë në të gjitha kontinentet, nuk pranon kandidaturën që paraqet opozita, ndonëse ai plotëson çdo kriter dhe e nderon atë detyrë. Por në rregull ka qenë që avokati propozohet nga opozita dhe ju kërkoni të impononi, nëpërmjet përjashtimeve pa asnjë kriter, të kandidaturave që paraqet opozita, kandidaturën dhe jeni të gatshëm ta shtyni me vite, vetëm e vetëm që një kandidaturë, e cila për ju nuk pranohet vetëm se ka vitet e persekutimit dhe burgosjes politike. Dje unë dhashë një intervistë dhe një gazetar i mirënjohur më pyeti: a janë zgjuar demonët e sistemit të vjetër në Shqipëri? Me Ramaduron, edhe ai e kishte marrë vesh, se edhe ai fliste për Ramaduron. Dhe kjo që po bëni ju është dëshmi e zgjimit të atyre, sepse ju keni hezitim të pranoni një kandidaturë nga grupi, nga shtresa e të persekutuarve politikë, ndonëse zoti Ndregjoni i plotëson të gjitha kriteret. Prandaj, sot, hajde ta votojmë edhe ta mbyllim këtë punë, mos. Kjo është e papranueshme, është një institucion, pavarësisht se në narkoshtet institucionet të gjitha shumëzohen me zero, po përsëri për ne ky është një institucion edhe që duhet të plotësohet me drejtuesin e tij. Fjalën